gjimnazar. Ata janë ata mbështetësit kryesorë të reformës. Po, ky do të prek reformën. Po, sipas teje. Sipas meje po. Po ata pse mbështesin? Sepse ata përkrahin iniciativën si vizion, jo si gjë konkrete. Po kur ta bëj ky në intrus. Do thonë ke gabim, jam i bindur. Ja ti ato do jemi. Kë për të parë. Atëherë, çfarë thon ambasadori amerikan, që të jemi të qartë për publikun, se sigurisht panelistët e mi e kanë të qartë, por ndoshta për ju që nuk e kujtoni ose nuk e keni lexuar. Atëherë, reagimi i ambasadës së SBA-ve për Komisionin e Reformave Antikorrupsion është ky. Propozimi për të çuar përpara përpjekjet e Shqipërisë që lidhen me qeverisjen e mirë, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin është premtues. Si partner në mbështetje të Shqipërisë prej kohësh Shtetet e Bashkuara përgëzojnë përpjekjet që bazohen në suksesin e reformave të mëparshme, ndërkohë që bëjmë bashkë grupe politike, shoqërinë civile, biznesin e të tjerë për ta çuar përpara reformat kritike që janë të nevojshme për rrugën e Shqipërisë drejt antarësimit në BE dhe Bashkinë Euroatlantike. Nxisim pjesë marrjen e gjithë shqiptarëve që synojnë të përmirësojnë të ardhmen e Shqipërisë dhe presim me kënaqësi të shohim rezultatet e dala nga një proces transparent dhe bashkëpunues. Sheha, ju jeni deputet i pavarur, por nëse do kishit mundësinë do e pranonit ftesën e Ramës? Unë nuk kam asnjë besim tek Rama, kështu që absolutisht nuk s'kam ndërmend të tretë të pranoj aq më tepër një ftesë për të luftuar korrupsionin nga qeveria me korruptuar në Europë, këtë e thot dhe Departamenti Amerikan i Shtetit, i cili çdo vit përsëriti një gjë, korrupsioni në Shqipëri prek të gjitha nivelet e qeverisjes, si do thot, nga nënpunësi më i thjesht deri tek kryeministri. Këtë thot Transparency International, që Shqipëria është vendi më i korruptuar në Europë. Dhe automatikisht një vendi më i korruptuar në Europë është sepse ka qeverinë më të korruptuar në Europë. Që kjo është arsyeja. Tani, analizat është mbështetje, s'është mbështetje, okej, okay, unë mendoj që deklarata sigurisht, nëse ambasadën amerikane e pyesin dhe i thonë që mendoni ju për rezolutën e cila në fakt nuk është asë e qartë se që do bëjë, shumë e pa qartë. Dhe pyesin çfarë mendoni për një rezolutë që në thelb synon të luftoj korrupsionin. Ju dukeni se keni të qartë. Ju thoni ne nuk e besojmë se ai do merret me antikorrupsionin. Unë nuk besoj te Edi Rama. Unë nuk besoj te Edi Rama, nuk besoj te iniciativat e Edi Ramës. Unë mendoj, unë mendoj që në këto 11 vjet qeverisje Edi Rama, ajo që ka thënë Edi Rama s'ka qenë kurrë ajo që ka bërë. Okay. Formalisht ka thënë rasti fundit, do bëjmë amnistin për njerëzit e thjesht, nuk do përfshihen të korruptuarit. Pastaj pas 2 javësh zbuluam që përfshin të korruptuarit. E njëjta gjë ka ndodhur me investime strategjike, ka ndodhur me incineratorin, do bëjmë incineratorin të djegim plerat, u bën incineratori, u morën parat, incineratori nuk u bë, plerat nuk u dogjën, u bën në këtë mënyrë. Të njëjtën gjë po ndodh edhe tani, unë s'kam asnjë dyshim dhe jam i bindur që dhe në këtë rast Edi Rama po bën do krijoj një komision që në vend që formalisht do luftoj korrupsionin për të ndihmuar Shqipërinë që Shqipëria të integrohet në Bashkimin Evropian, kur në fakt do jetë thjesht një komision që unë do quaja anti-spak më shumë se anti-korrupsion. S'ka dyshim që kështu do jetë. Pra ju mendoni që qëllimi është po ta lexosh thua ky është shumë i mirë, do të mbështetet. Pra qëllimi është anti-spak në kuptimin e refuzimit e kufizimit të kompetencave. Jo, në kuptimin ne duhet të mos të merremi me çfarë bën Rama, me propagandën e Ramës, se rrezikojmë që të jemi sipërfaqësorë mos të. Jo, për të kuptuar qëllimin, për të kuptuar qëllimin, duhet të zgjerojmë një sekond këndvështrimin. Dakor? Ne po flasim, për çfarë po flasim? Shqipëria është një nga vendet më të korruptuara në Europë. Bashkimi Evropian i thotë Shqipërisë, ose lufto korrupsionin, ose nuk futesh dot në Bashkimin Evropian. Kjo ka ndodhur në të gjitha vendet e lindjes. Ky është fakt. Ky është fakt. Një sekondë, vetëm ta mbaroj. Në të gjitha vendet e lindjes që kanë hyrë në Bashkimin Evropian, kryeministrat janë përballur me drejtsinë. Nuk ka përjashtime. Kudo kryeministri është përballur me drejtsinë. Tani un jam i bindur që Shqipëria nuk ka asnjë shans të hyjë në Bashkimin Evropian nëse kryeministri nuk del para drejtsisë. Kjo është e sigurt. Sepse këtë kërkon Bashkimi Evropian. Okay. Kështu që është e kotë të gjitha këto manovrat, rezolutat, komisionet. Kthemi, jo vetëm s'kanë qëllimin për të luftuar korrupsionin edhe për të bërë detyrat që na kërkon Bashkimi Evropian, dakor? Janë thjesht propagandë. Dhe çfarë mendoj? Se ambasadori amerikan e kupton. Vetëm ta mbyll. Un po them, jo.
Se nisëm të komentoni dhe pse mbështet ambasadën amerikane. Atëherë, unë, dëgjoj. Pse mbështet sipas jush? Kjo është jetë.